14. Erion Velia e dhe Edi Rama. Tani, të gjithë bashkë, të shkojmë tek parku liçenit. Atje ku një pjesë prej nesh jemi rritur. Atje ku pjesa më e madhe e trive që janë sot këtu, kanë parë mushkrinë e Tiranës. Të shkojmë atje dhe të ndalim betonizimin. Ti themi jo falsifikatorve, Tirana është e jona. Jemi me pamje të drejtë për drejta nga ambientet para bashkisë të Tiranës, aty ku është zhvilluar